nisim pa më buku, sepse një këngëtare që ka një zë shumë interesantë dhe këndon shumë bukur, besoj s'ka shqiptar që nuk e ka mësuar tashmë tingullin e zërit të saj, duke qenë se këndoi goxha në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, në fakt u konsiderua si një lojtare e fortë dhe pati një rrugtim shumë interesant, por ja që doli prej andej dhe duam të dim se si shkon jeta e saj larg mureve të shtëpisë Big Brother VIP. Vjen sot në Seluan Topi Vesa Smolica. Pata pak vështirë, se të mos me pjesën e gjumit, po gjithsesi po mundohem. Tani e rikthyer në realitet. Po ndihmon shoqja, familja, më rikthyer në realitet. Po ende po prek mikrofonin, mos e kam me vete. Kujdes, Besa, kujdes mikrofonin. Kujdes mikrofonin, ose po pres në mtien dhomë të rëfimeve. Po, kjo është jeta. Në fakt të kemi thirrur në një farë mënyrë në dhomën e rëfimit, po në koltukun ton të kuq të rëfimit. Ndjekim klipin së pari. Okej. Vesa Smolica, ose e njohur ndryshe si vajza e talenteve, festivaleve dhe spektakleve garuese. Një vesë autentike, shumë simpatike, me sens humori, ambicioze, shumë punëtore. Të gjithë e kemi fiksuar emrin dhe vokalin e saj në The Voice of Albania 3. Dhe kjo ishte dëshmia që Vesa do të ecte drejt një rruge të suksesshme në muzikë. Vesa ka lënë gjurmën e saj në disa edicione të Top Fest dhe kjo fal performancave elektrizuese. Gati një dekadë më vonë, Vesa rikthehet në shtëpinë e saj të dytë për të provuar një eksperiencë të guximshme, siç është Big Brother VIP Albania. Një nga eksperiencat më të bukura të jetës time, sepse edhe sfidova veten. Është një ushtri, unë e përfundova ushtrin për veten. Dhe aty njohëm një Vesa të fortë, luftarake dhe që s'dorëzohet asnjëherë përpara asgjëje. Asnjëherë se kum luajt viktimën, as para shoqënisë, as para familjes. Po asnjëherë se kam besu që jam aq keq. Gjithmonë i më shkum shtrat natën edhe kam qajt prej dhimbve. Ajo vjen sot në Seluan Topi për të zbuluar të tjera ngjyra nga jeta e saj. Nuk e qenj sfidat, gjithmonë kam sfidu vetën në jetë. Sa video e bukur. Vajze fort sot edhe luftarake, po fëmi, me sa ti ke qenë fëmi i urtë, vetëm kur e gjejnë do njerë vetën në përsherre. Po, jam përfshi në përsherre kështu, po më ka intrigu, du më thonë, gjithmonë diqka, dhe jam shku e kom prish një gjë, ose jam përfshi në diqka, po kam qenë një fëmi i urtë, s'kom folë shumë, po kom bo veprime më shumë. Je fëmi i lufte, ti ke thënë që kujtimet e fëmirisë janë pothuajse inexistente sot, apo jo? Po, kam qenë 7 vjeqare kur ka qenë lufta 99-ës në Kosovë. Unë bashkë me familjen time kam qëndru në Gjakov. Ju kanë ndjekur në shtëpin, apo jo? Gjatë, po, në kanë ndjek shtëpin edhe bashkë me kujtime që kom pas atë që në kanë kriju edhe print edhe dhuratat që në kanë skill, jo vetëm print, po dhe familjarët e tjerë. Kur gjosë s'kina kujtim përveç disa fotove që pas luftës disa familjarët e tjerë në dhurun, si shaj që me kujtu edhe se si kam qenë e vogël. Kjo ka qenë foto e pasaportës në fakt, që kom pas që shë vogël, kështu që kjo dhe disa të tjera më kanë ngelë. Sa e bukur je, Besat. Dhe bukur dhe sot, po, dhe më të fëmi shumë i bukur. Falënderit shumë. Fëmi shumë i bukur. Falënderit. Me këto sut,
Ti ke treguar më përpara që shpesh në ëndër të shfaqen gjithë gjërat e tmerrshme që ke përjetuar gjatë luftës. I ke ende si ankth, si Po, nuk e di pse, po gjatë gjithë luftës që kemi qëndru në Gjakov, nuk ka qenë e vështirë se Gjakova ka qenë 90% e prekur nga lufta duke krahasu edhe me vendet e tjera, do më thënë, të Kosovës. Ka qenë shumë e prekur, edhe kena dëgju krejt granatat, ne kemi trokit në përdyrë të ndryshme, edhe kemi jetu në përbodrume, kemi qëndru ka një javë në ashta pa hongër. Të rishfaqen këto kujtime herë pas here dhe sot? Po, më rishfaqen edhe pse kam qenë vetëm 7 vjeçare, edhe shoh gjithmonë ëndra me ushtrinë serbe që hynë na sulmun, edhe zhom gjithmonë me atë ankthin. Po, gjithsesi, edhe pse ka kalu një kohë gjatë, kujtimet, sigurisht, të mira apo të këshia, mbesin. Dhe, dikush në familjen tënde i mban mend shumë mirë disa gjëra, disa kujtime, herë edhe të trishta, herë edhe jo fort të bukura. Kush mendon që nga familja të ka dërguar sot një letër? Ka shkruar? Babi, motra, mami. E di që po befasosh se nuk e pret një letër nga unë, thot. Okej. Okay. Aq më pak në televizion. Por, ja, kur e ke motrën VIP, unë të ndodhe dhe kjo. Duke Motra. Menduar se çfarë të shkruaj, për ty gjëja e parë që më erdhi në mendje ishte fakti se sa zemër bardh je ti. Më kujtua kur ti ishe e vogël, gjithë paratë që ti dhuronin, i merje dhe i futje në një ark të voçkël edhe i ruaje. Ama një ditë, jo e bukur për Kosovën, filloi lufta. Dhe ne u detyruam që të largohemi nga shtëpia. Dhe zgjidhja momentale për mbijetes ishin pikrisht ato paratë tua që ti kishe mbledhur për veten tënde. Ti nuk ngurove, as nuk u mërzite që po ti merrnim lekët, por bashkëpunove me ne dhe gjithë familja ishte krenare për ty. E vogla ime, edhe pse kemi 6 vite diferencë moshe, ne jemi si dy binjake. Tash e sa kohë unë nuk jetoj në Kosovë dhe më mungon çdo ditë më shumë prania jote. Sot si ti dhe unë jemi shumë të ngarkuara me punë, por në fund të ditës qetësinë shpirtërore e gjejmë kur flasim bashkë dhe ndajmë çdo gjë. Ti e di që je pika ime e dobët, je shpirti im binjak. Çdo person do donte të kishte një motër si ti, por ja që vetëm unë kam këtë fat. Po e përfundoj këtë letër duke thënë që të dua shumë dhe ja sa më shpejt se më ka marr malli. Wow. Faleminderit. Lirika, motra e me ma ka dërgu letrën edhe është një nga personat ma të fshehur pas skenës që nuk ka qef me dalë atje. Edhe krejt familjen e kam ashtu, më kanë thonë tje, ai simboli jonë publik që na krenën, po ne jo. Motra ka qenë një nga ato vajzat e shpis që ka guxu shumë dhe e ka qau, do të thonë atë, e ka kthy gjitha tabut për ne në shtëpi, edhe ka hap edhe një rrugë për mua, edhe për më bë këngëtare, edhe për më marr më lehtësisht nga prindërit. Do të thonë motra ka qenë ajo që i ka marr barat më të mëdha sipër saj. Edhe motra është ajo që kur hyra në Big Brother, më shtyu, po më tha, unë nuk vim të bëj surprizë, se më shon zemra. Je që e bëri këtu surprizën. Ma bëri këtu surprizën edhe prandaj nuk më shkon mendje që mund të ma bua jo, po gjithsesi është sigurisht një nanë e dytë për mua, se kur u shprëngonim në Prishtinë, unë për studime, ajo ishte tu punu, kemi jetu për një kohë gjatë bashkë edhe kemi qëndru një tjetrës në të mirë dhe në të keq, edhe ajo bën shumë për të tjerët. Unë i them ti e shpirti huj. Ai më ka thonë mu zemër bardh, po ajo është për te të mirës. Të ka ndikur besoj edhe skenave kur ti je ngjitur 11 vjeç në skena, po jo? Për herë të parë. 11 vjeç, po. Ke thënë një moment që xicat e skenës të ndryshojnë si person. Si të kanë ndryshuar ty? Të ndryshojnë si person se t'japin emocion shumë, do më thënë. T'jep një farë emocioni, adrenaline, skena, ka një elektricitet që nuk mundesh as me përshkru me fjallë. Momentin që ti pra pas skenës ndashta ke emocione, që mundu me qenë edhe negative me të ndiku ty
edhe në fjalimet tuja ose në përgjigjet tuja ose në këndim, kur del është një farmaxhi që heqën gjitha energjitë negative dhe e shpreh më të mirën tënde. Kështu që skena është një farmaxhi që mu edhe në momentet më të këqija të jetës time të transformon. Më ka transformuar dhe më ka boti ti bëj ti krijoj momentet e mira më të mira të jetës time gjatë deri në ditët e sotme. Un nuk do të pyes për momentet e vështira me shëndetin se ti e ke rrëfyer në Big Brother, ke folur dhe më pas. Po. Një moment të vështirë që ti e ke superuar. Po. Po do të pyes pak nëse mundemi nga jeta personale që nuk ke rrëfyer shumë. A është lënduar ndonjëherë vesa nga dashuria? A jam lëndu? Patjetër që po, njerëz jemi, emocione kemi. Jam lëndu, po ato lëndimet e mia fatmirësisht i kom shpreh në tekstet e mia, në këngët e mia, edhe ajo më ka ndihmuar që me qenë si një ditar i imi, që sëherë jam thy, sepse kam dashuru fort, me shprej në këngët e mia dhe po besoj që njëtin emocione kam përqu të publiku, që ka është më rëndësi një artist me bo, me guxu, me të regu jetën e ti në këngët e tia. Po flasë për këngët që unë i kam shkryt vetë. Më thonë nga regjia që ke një problem se bën kërcet paka i vëthi të kë... Të kjo pjesë aktuar, ata heq. Po, në që se mund është se jo. Me stil. Pa një vatë. Pra ti, okay. Ti e një njëri që dashuron fort. Dashuroj fort dhe nuk besoj që dashuria vjen një herë njëtë. Ti dashuron sa herë vjen një person i ri në jetë. Dashuron më fort se të kaluarin. Por gjithsesi, nëse nuk është shkruajtur që ti jesh mat person, nuk duhet me i rapishman. Po thjesht me jap dashni sa ma shumë që të mundesh, se nuk është gabim me jap dashni. A i sot e dëshuruar? Jo. Ja. Jo, pra ndaj edhe hyra në Big Brother, shumë ashtu free spirit, shumë e lirë. Shpresoj e në base të gjeje aty brënda dëshurin? Jo, nuk hyra në fakt për me kriju romansa. Nëse kish ardhë dhe kisha pas në djena për dikën, nuk kisha hezitu fare se dhe familjen kam shumë liberale, nuk është se i kish pengu. Kështu që nuk qëlloj fati që më përshtot me dikën aty brenda, edhe nuk kom hy në fakt në Big Brother për romansa, po kom hy me të regu një ves tjetër në dimenzionet të tjera. Jo që shumë pa njerës me më pa, vetëm në intervjisa që ka pysi moderator me u këthi përgjigjen, me një apsir kohore shumë shkurt. Se pytjet mira bëjmë ne moderator. Po pa tjetër, po është një pytjet të caktuara. E kuptaj. Atje, më kam pa në dimenzionet të ndryshme. Ti doje që të qinin 24 orë në 24 ose 360 grad. Edhe po besoj, kom jap një përshtypje komplet tjetër dhe nga Instagrami, rjetët sociale që kanë mëndu vetëm po zoj, nuk di me argumentu, nuk di me formulu, se kanë njerët bukuriat penalizën, aqësa edhe qënë me esë për para, të më thonë, në karierë. Tani, ty së përqenë base pytjet e moderatorëve, po me që imi të dashuria, me që imi të dashuria edhe të Big Brother, dhe që së mund të lëpat nga të muar pak për Romeon. Okej. Shumë është spekuluar, është folur, dhe së fundmi, para dasmës, pati dhe një dronë që ti e ripostove, një dronë që shkoj në shtëpin e Big Brother VIP, ku në fakt nga Hero, pra Heidi Romeo, ishte V-Ro, pra Vesa Romeo, ti e ripostove, po. Tani shumë aluduan që e ke dërguar ti atë dronin. Po e kam dërguan. E ke dërguar ti? E kam dërguan unë për shokun tim, okay. Që më kanë qëndru afër nga fillimet, kena pas momente shumë bukra nga fillimet, edhe kena krijuar edhe këngë bashku, muzika na ka bashku mas shumë ti. Me Romeon kena pasat afrimitetin, jo se si e kanë mëndu tjerë, se unë e kuptoj që këtu është mentaliteti pak tabu, me pas shoqni, shok, një vajzë me një shok, me qenë vetëm shok. Pra e dërgove si shok. Po, unë e dërgova si shok edhe me i dhonë bështetje që Vero është për ty si shoqni edhe unë të mbështes deri në finale më shku. Kishte mesazhi vetëm. Mendon që Heidi u bë xheloze për ju të dy? Qoftë edhe për këtë shoqërinë fortë. Fatkesisht po s'kum dosh me prek në asnjë moment ka Heidi, se nuk kam ndonjë arsye me prek Heidin, as që du me fol për të.
nga që në nominoje dhe më ndodhi kjo që më ndodhi që tashmë po flasim së bashku dhe jam jashtë asaj shtëpie, pavarësisht që mendoj se ende kisha për të dhënë brenda asaj shtëpie, po më penalizoj ajo, gjithsesi nuk më dosht fare me e lidh dronin me të, absolutisht si një ish e dashur atëherë e Romeos, normalisht që kam ujtë me gjelozu, edhe i posh që ishin të diskutu brenda shtëpisë për mu, ku t'je në izolim, unë është me mendu qka do. T'vje në mendje qka do edhe shumë normale. Po, e vërteta është kjo. Dhe më thonë, kom dasht tjerë si në shoqe, që kom pas mrena Romeon, dola pa u sharu, edhe thasht, ja dërgën një dranë që jemi shumë okej, okay, se ishte të i bo presion hejdi gjatë gjithë kohës, për mu, enzore vajzën, pse doli pa sharu. Ka duhet t'jepi mesajnë gjumë të mbështes, pa mërësisht gjithë qka jam. Tjesht, tregu që jam me ty, jemi okej, okay, jam të të mështet edhe shko në finale. Ajo ishte e dashura tashmë është bërnuse. Tashmë bërnuse. Po. Ti urove mos gabohem. Po qiftin. Urova çiftit. Si të duk dasma. Jam shumë e lumtur, un jam një nga ata persona që un kam lëbu herë të njëjti herë të tjetri me i bashku. Nuk e di sa i keni pa ditë për ditë, kështu që u duk një dasëm shumë e bukur, edhe po besoj që jashtë ku ta bojnë dasmën e vërtet, do të të ftojnë ty. Jo, më ftu, po un kam ju knu atë. A do i këndosh? Po, patjetër. Do kishe dashur të isha aty brenda ti këndoje? Pa tjetër, pse jo, prandaj po thamë është nxitu Heidi që më kanë nxjerë mu, se filloj me gjelozu më shpejt se që duhet, do më thonë nuk ishte arsye pse. Nëse në njëri prej tyre do të gjonte tani, do të gjonte, qëfar do dojet i thoje? Kujdo në qëse do dojet i thoje diçka? Thjesht Romeo si kësha thonë, jam me ty, vazhdo drejt finales, edhe mos i lejo që të bëjnë me gisht ka ty dhe të sulmojnë, kështu që lufto fort deri në finale. Shumë e bukur e thënia një mikeshe dhe një shoqe. Rrugtimi yt në muzikë është goxha i gjatë edhe nuk e rrëfejmë dot. Po, 20 vite. 20 vite, nuk të regon 20 vite për 2 minuta. Por, shiko, e lëm pak karierën muzikën, se kemi një video mesaj shumë interesant. Okej, hajde. Unë, Akili dhe Troje, të rojmë shumë suksese në jetë, të dua shumë. Shipemi! Wow! Jënë një patë në, që i du shumë. Në fakt i kam tre, është Akili, Tiara dhe Troj, në video ishin në Tiara dhe Troj, që më kanë mungu shumë, do më thonë vetëmit persona që më kanë kujtu ma shumë të edhe jo mërzit shumë për ta, janë nifat e me, janë fëmijët e vllaut, që e bëjnë jetën gjysmën në Miami edhe gjysmën në Gjakov, edhe e presja dhe Big Brother një surprizë prej tëne, po ja që nuk nejta ma gjatë për me prisë surprizën prej tëne. Tiara është një vajzë shumë e zhuar edhe ka qef me hyë edhe në botën e showbizit pak me valzim, pak me këndim. Edhe pse unë nuk ja sugjeroj se nuk është një rrugtim i lehtë, po si halla, po gjithsesi janë tre fëmijët që unë i du ma shumë ti në botë. Shumë mirë. Ti e di që minuta ti ikin shumë shpejt në televizion. Po. Që unë të falenderoj shumë që ishe sot në Seluan Topit. Falenderit shumë dhe ty, emocione shumë të bukra. Të vishtu me mua, nuk më the, si për fundim, unë e kuptoj, a i shoku jot më ingusht, por për kë bën tifo për ta fituar këtë Big Brother? Unë kam të sekë jam në mes të Romeos dhe Juliet, mi dasi me më vra, nuk moj si mishin prej thojt. Shi! Me da, po, i du shumë se më kam përkratë, më kam përshtet në momentet e mija më të vështira, edhe nuk moj me i da. Se cili, nëse fiton njëri ose tjetëri, unë jam shumë e lumëtur. E kuptaj. Shqe pëjtë tifo për të dytë. E filova duke thënë, këndon shumë bukur e vajzë dhe s'ka shqiptar që si atë gjoj zërin të shmë, se ki kënduar gogja në shpinë e Big Brother, do këndosh të ambyllim e këngë, si thua, do këndosh dhe për ne sonte? Pse jo? A? Pse jo? Ta këndoj këngën time më të re? Qëpar të duash? Sa isha Big Brother, e lansova këngën time më tre, dhe i kësha alën gati, shu që sa isha unë në brënda, veç u lansu. Shumë, për një mikrofon për vesën dhe e mbyllim si titulohet kënga? Në ke dasht. Në ke dasht? Në ke dasht. E ke shkruar vetë? E kam shkruar vetë. Aaa, që nga mesaj për dikë kjo më ke dasht. Po kështu ja për mesajet, më mirë, ti përdorim tekstet si një ditar, se sa me dalë dhe me folio, se më mërzitë. Më ke dasht, nga Vesa Smolica. Falënderit.
është me konë sa ma vërsoj. Nke folë qka se këm eritu. Nke tështë se i kam gjasoj. E unë kur nuk e kam kutu. Vesh me konë sa ma vërsoj. Nke folë qka se këm eritu. Vesh me konë sa ma vërsoj. Nke